Me gjithë optimizmin e kreu televizis vetëvendosje për arritjen e një marrëveshje me lidhjen demokratike të Kosovës për qeverinë e re, dy liderët u takuan pas ditën e kësaj të premte, por pa rezultat. Albin Kurti dhe Isa Mustafa biseduan për më shumë se një orë në një takim me dyert të mbyllura në kuvendin e Kosovës, por asnjë nuk dha detaje nga bisedimet. Më herët gjatë ditës kreu i vetëvendosjes u shpreh se me gjithë vështirësitë, marrëveshja për qeverinë e re është e mundur. Me siguri që do të ketë takime, të mos kemi takime është e pamundshme, marrëveshja është e mundshme, marrëveshja është e nevojshme, sepse qytetarëve ju nevojitet ajo, mirë po, këto nuk janë lajme. Kur ti kemi rezultatet konkrete, kur ta kemi marrëveshjen me elemente saj përbërëse, që i bashkangjitet harmonizimit programor, do të mund kemi se çka të themi, çka të deklarojmë. Mos pajtimet me Kurti dhe Mustafës janë rreth postit të presidentit, pas përfundimit të mandatit të Hashim Thaçit.